dostum, sayın meclis başkanı, değerli bakanlar, Lat şehrinin kıymetli sakinleri, değerli kardeşlerim, hepinize en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Inderuar Krye Minister, i dashur miku im, Kryetare Kuvendit të Shqipëris, të Ministrat, Të dashur motra dhe vëllezërit e mi të qytetit të lachit. të gjithë juve dua ju përshëndes me ndjenjat më të përzëmërta, me dashuri dhe respekt. Sizlere milyonlarca yüreğin sevgisini tüm Türkiye'nin selamını getirdim. You come here këtu të gjithë dashurin e miliona zemrave dhe përshëndetjet e për të të popullit të Turqis. Sizdere kalbi sizinle çarpan kardeşlerinizin, dostlarınızın selamını getirdim. Ju kam sjell një gosisht edhe përshëndetjet e vlezëve dhe miqve tuaj në Turqi të cilët, zemrat e tyre rajnë së bashku me juve. Buradan, sizlerin vasıtasıyla tüm Arnavutluğa, Arnavutluk'taki tüm kardeşlerimize aziz milletimizin kucak dolusu selamlarını iletiyorum. Nga këtu, në përmjet jush, dua të përcel për shëndetjet e kombit tim të të për mbarë Shqipërin për gjithë vlezrit dhe motrat shqiptare. Bu anlamlı tören vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan, sizlerin heyecanına, coşkusuna ortak olmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Dua ta theksoj faktin se jam shumë i lumtur që ndodhëm këtu së bashku me juve me rastin e kësaj ceremonie kuptim plotë dhe njëkohësisht që jam bërë pjesë e këtyre emocioneve dhe Entuziazmi juaj, anautun sevinci, sevinçimiz, sıkıntısı da bizim sıkıntımızdır. Gözimi i Shqiprisë është gëzimi i ynë ve hidhrimi i Shqiprisë, nigoshisht është hidhrimi i ynë. Sizlerin huzur ve esenliğini kendimizinkinden ayrı tutmuyoruz. Kuştuğuçe mirçenyen ve paçen tuaj e considero aynı acıları daha önce pek çok kez yaşamış bir ülkenin insanları olarak 21 Eylül ve 26 Kasım 2019 tarihlerinde meydana gelen depremler Arnavut halkı kadar bizim de yüreğimizi dağlamıştır. Dukeçen si një popull i një vëndi i cili ka përjetuar dhimje të njashme shumë herë më përpara tërmetet e ndodhura në 21 shtator dhe 26 nëntor në Shqipëri, në lënduan zemrë tona të njëtë si zemrën e publit shqiptarë. Deprem haberini alır almaz, bölge halkının acılarını paylaşmak, yaralarını sarmak için Hemen harekete geçtik. Sabë morëm lajmin e hidhur për tërmetin, me njerë jemi vënë në lëvizje për të ndarë dhimbjen e njerëzve të zonës të cilët je ishim prekur nga tërmeti dhe për të munduar që të shërojmë sa të pak plagët e tyre. Devlet olarak bütün imkanlarımızı seferber ederek sizlerin yardımına koçtuk. Ne si shtetë duke u mobilizuar me gjitha mundësi tona, ju erdhëm në ndim. Asë nëgje, dhejali kardeshim, edhe ramanën da ifade etti gibi, biz kardeshtik, kardeshler kardeshlerinin imdadına zor zamanlarda yetişirlerdi. E njëjtë, si që theksoj dhe miku im, Zoti Edirama dhe në e ti, vëllaj i qëndron pran vëllaj, kur ka dhe jo kur Büyük elçiliğimiz, AFAD'ımız, Türk Kızılay'ımız, TİKA'mız, Sağlık Bakanlığımız ve Çevre Bakanlığımız vasıtasıyla gereken tüm yardım malzemelerini ve teknik ekipleri anaut la ulaçtërdhëk. Pas tërmetit të ndodhur, ne me njerë kemi dërguar në Shqipëri të gjitha materialet, pajisjet e nevojshme të ndimës së shpejt dhe një gosisht e teknike në përmjet ambasadës, afadit, këzëlajt, tikës, Ministrisë së shëndetsiz dhe Ministrisë së mjedisit. Dejali dostëm, Başbakan Edi Rama ile sürekli temas halinde olarak yürütülen çalışmaları yakından takip ettik. Duke çen no kontakt vazhduşem me mikun tim me Kryeministrin zoti Edi Rama kemi bërë të mundur ndjekje nga afer të gjitha këtyre punimeve që sa po këshin filuar. Uluslararası camianın bilansa da İslam İşbirliği Teşkilatının Annaut la jardim elin e uzatmasi iqin bizzat girişimlerde bulunduk. Un person personalisht jam aktivizuar dhe morëm së bashku iniciativa që përgjatë këti procesi të tërmetit për të jarë në ndim Shqipëris, filluam kontakte tona me komunitetin dorëkomtar dhe me organizaten e pashpunimit islamike. Depremden sonra bölgeye yardıma ilk koşan ülkenin Türkiye olması aramızdaki güçlü dayanışmanın en güzel ispatıdır. Fakti që Turqia ishte një nga shtetet e para të cilët i erdi në ndim Shqipëris të regon qartë, është një shenjë, një dëshmi e qartë e këti solidariteti të fort mes neshë. Sağdaki bu yardımlarımızın yanı sıra Arnavut kardeşlerimizin yükünü bir nebze olsun hafifletmek için yıkılan konutların yerine yenilerini inşa etme kararı aldık. Për të lecuar sa pak dhimbjen barën e atyre familjeve të prekur nga tërmeti, ne morëm vendim me Zotin Kure Minister duke firmosur këshu dhe një memorandum mirë kuptimi që shtëpijat, banesat, apartamentet të cilat ishin të rënuar qatë tërmetit të ribëshin, të rindërtojshin nga zero. 2020 Temmuz ayında gerekli mutabakat zaptını imzaladık ve koronavirüs salgınına rağmen aynı yılın Aralık ayında inşaatlara başladık. Şu üçe de muayin korrik, dümeye nizeten, saponun şükruam memorandumin emir kuptimit, filluam me njëher ndërtimin e kantjerit, edhe pse kishtë e shpërthyër koronavirusi. Bundan 13 ay önce, tam bu noktada, konutların temel atma törenini canlı bağlantıyla gerçekleştirdik për para 13 muajsh, pikrisht në këtë vend ku jemi sot, bëm ceremonin e hedhjës e themeleve të banesave, pikrisht këtu ku jemi me një lidhje direkte. Bugün de toplam 522 konutu içeren ve yaklaşık 42 milyon avroya mal olan bu evleri sizlere teslim ediyoruz. Ve sot, po i dërzojmë këto banesa, të cilët janë gjithsej 522 njësi banimi që kanë kushtuar afërsisht 22 milion dolar. Euro, panë. Teslim e timis konutların, anautla ve hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Që në këto momente, duat ju uroj të gjithë profituse familjarëve, të gëzoni këto banesa dhe shtëpijet. Bu süreçte Türkiye olarak biz de depreme, sel ve yangın afetlerine maruz kalsak da Arnavutluğa ve sizlere olan sözümüzü Allah hamdolsun hayata geçirdik. Falenderoj të madhin zot që edhe gjatë këti procesi, edhe pse Turqia usë gjatë ti procesi me shumë fatkeci natyrore, me tërmete, me zjarë, E tjerë, ne përsëri arritëm të përmbushim dhe të përmbajmë premtimin tonë nda i Shqipëris dhe i Shqiptarve. Shqipëri, altënit së gjurë. Dhe tani, po theksoj një gjë. Kardeshliğin nişanesinin çağrıldığında gelmek değil, ihtiyaç duyulduğunda kendiliğinden orada bulunmak olduğu inancıyla her daim yanınızda yer almayı sürdüreceğiz. Ajo që dua të theksoj është parim besimi i cili shenja e vllazërisë nuk është kur ti të vish kur të thrasin, por të qëndrosh pranë vllajtën kur ai ka nevojë dhe pikrisht ne tash e tuti edhe në vijim të vazhdojmë të që ndrojmë pram. Inshallah, bu hasbi temel üzerine inşa ettiğimiz Türkiye anavutluk dostu ila nihaye devam edecektir. Shpresoj, shpresoj që kjo mitësi me baza kashtë e forta do të vazhdoj deri në pafundësi. Değerli dostlarım Arnavutlukla hem ortak bir tarihi hem de ortak medeniyet değerlerini paylaşıyoruz. Të nderuar miq, Shqipëria dhe Turqia ndajn së bashku kanë të përbashkët historinë dhe shumë vlera të tjera historike. I ve këto gjinënde kardëshinin yanında olmakta bizim medeniyet değerlerimizin en önemlilerinden biridir. Të jesh me vlajm në kohë të mira dhe të vështira është një nga ato vlera të cilat i përmenda pak më lart. Koronavirüs o büyük büyük devletler, o büyük büyük ülkeler kendi içine kapanırken sınırları dışındaki dramlara gözlerini yumarken biz hiçbir ayrım yapmadan dara düşen tüm dostlarımızın imdadına koştuk. Gjatë pandemis, gjatë pandemis dhe gjatë situatës së ngushtë të gjithë shtetet e fuqishme dhe shtetet e mdhaj, të mdhaja, u kyqen dhe u mbyllën për brenda duke mbyllur dhe sytë të tyre, ama ne nuk vepruam ashtu, pëm të kundërtën, dolum ve yaş kufive për dramat e vëllezërve tanë dhe për pran me çdo mundësi ne. Paylaşmanın bereketine. Dayanışmanın gücüne inanarak salgına karşı mücadelelerinde dostlarımıza destek verdik. Elimizdeki imkanları onlarla paylaştık. duke besuar fort në bekimet dhe në mirësin e ndarjes me të tjerët dhe, sidomos më rëndësishmja, fuqisë së solidaritetit, ne vijuam të mbështetim mishtan në luftën kunder pandemis dhe ndamë me ta të gjitha mundësit që kishim. Kështimi zilë një sanajnë inda... 68 günde inşaatını tamamladığımız Fiyer'deki bölge hastanesi de bu güzel dayanışmanın ürünlerinden biridir. Ve si produkt, si frut, iksay, ikti, ikti, solidariteti, kaç të for, kaç misor, vlazror, kemi spitalin mitë të misis Turqi Shqipëri që tashmashtu e kemi emërtuar spitalin rajonal të firit i cili është ndërtuar brenda 68 ditëve. Açilish törenine video konferans vasıtasıyla katëldëm Hastanenin ismini halklarımız arasındaki güçlü bağları yansıtacak şekilde Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi koyduk. Ve ky spital ku mora pjesë në ceremoninë hapjes në përmjet videokonferansës, e quajtëm pikërisht Spitali Miqësisë Turqi Shqipëri për të pasiguruar lidhje dhe forta mes popullëve tanë. Bu hastanede Türk ve Arnavut doktor ve hemşirelerimiz omuz omuza sağlık hizmeti sunuyor, şifa dağıtıyor. Ve në këtë spital tashmë janë ekipet e mjekëve, të infermierve, turq, shqiptar që punojnë kra për kra për të shërbyrë qytetarve dhe për të përhapër sa më shumë shërim. Shindi dhe deprem konutlarının açılışıyla Türkiye anautluk dostluğunu taçlandırıyoruz. Dhe tani me mitsin ton Turqi Shqipëri, sot këtu me këtë inaugurit, me këtë ceremoni, po e kurorëzojmë akoma dhe më tutje. Bu vesileyle bir kez daha depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve bas sağlığı niyaz ediyorum. Ve mektarast, lutem zotit cinsiz, për gjitha dhe shpirtrat e cilet kan kaluar nga kjo botë, për gjatë tërmetit, të, mshiroj, të i mëshiroj, të ketë në mbrojtin e ti, dhe uroj, dëshiroj dhe për cjel ngu e, e sinqerta të gjithë familjarve dhe të tashëm e të tyre. Rabin bëjla që dhe rëbjë daj e shëtë Dhe më them që i madhi zotë mos në asjeli balë për balë këtyre sprogove ka shtë mëdha. Ölenleri geri getiremeyiz ama geride kalanların hayatlarını kolaylaştıracak adımları atmak bizim elimizdedir. Ndoshta ata cilët kanë vdekur, nuk e kemi mundësinë t'i kthejmë mbrapsh, por ajo që na të, takon dhe na përket neve është që të marrim masa për të mbrojtur ata të cilët jetojnë këtu mes nesh. Inşa ettiğimiz deprem konutlarıyla bu bölgedeki 522 ailenin hayatlarının bundan sonraki kısmını huzur ve güven içinde geçirmesini temin ediyoruz. Me banesat e tërmetit që kemi ndërtuar këtu, sigurojmë të shmë 522 familje shqiptare të cilët do kalojnë jetën e tyre, pjesën e mbetur të jetës e tyre këtu. Teslim törenini gerçekleştirmek üzere bir arada olduğumuz deprem konutlarının Laç şehri sakinlerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Nënë e uroit dëshiroj çka apartamente, njësi banimi banesa të ndërtoshme të sillën dobi për gjithë familjet për gjithë shqiptarët. Të Bu konutlarda aileleriniz ve tüm sevdiklerinizle bir ömür boyu huzur ve sağlık içinde oturmanızı diliyorum. Uğur oy çıtyetoni nöktö banesa membarsi meşendet teplot. Çevre Bakanlığımız ile TOKİ başta olmak üzere bu projelerin hayata geçirilmesinde emeği geçen tüm kurumlarımızı yüklenici firmaları mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Dua të përgëzoj të gjitha dhe cilët kanë kontribuar në realizimin dhe finalizimin e këti projektit. Filimisht, Ministrin tonë të mjetisit dhe topi, si dhe kompanin kontraktore, ingjinerët, puntor dhe gjitha dhe tjertë që kanë qëndruar korekt në mbështetin e tyre. Dhe ali dostum, Edirama'nın şahsında Arnavutluk makamlarına süreç boyunca verdikleri destek için teşekkürlerimi iletiyorum. Një kosisht një përshëndetje speciale do kisha dhe për mikun tim për kërëminisën e Shqipërisë. Zotin Edi Rama që gjatë gjithë këti procesi ka qëndruar pran me gjdo mundësi dhe suportin e ti. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyor Allah'a emanet ediyorum kalın sağlıcakla. Her yeri müşendis, mümkün değil mi? Allah'a, mümkün değil mi? Yerlerine müşendis, mümkün değil mi? Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddetli hastanede misafir ediyoruz. E Presidentin ve prezim şetir çindroyu Değerli konuklar, deprem konutlarında oturacak dört aileye anahtar teslimi yapılacaktır. Arnavutluk Başbakanı Sayın Edi Rama'yı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı, Sayın Arnavutluk Cumhurbaşkanı, değerli konuklar. Öncelikle iki ailemize Arnavutluk Başbakanı Sayın Edi anahtarları teslim edecektir. Dü ve Çelisa Dörder İlk ailemiz adına Sayın Teuta Zosi'yi davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Nüfilim Teuta. Teuta. Şey, evet, evet. Bu telefonu, evet. telefonu, <gülüyor> <gülüyor> sayın <laughs> Cumhurbaşkanı çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. duygulanmıştı. Teşekkür Teşekkürler. Evet, bir bekletelim sahnede, bekletelim lütfen. Evet, ikinci ailemiz Sayın Lazer Muruku, buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanı, zaten halinizi çok teşekkür ediyorum. En kalbi duygularımla sizlere teşekkür ediyorum efendim. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, çok teşekkür ediyoruz. E, şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımızın teslim edici ailelerimizi davet ediyoruz. Öncelikle ailemiz Sayın Bilerto Ternova. Buyurunuz lütfen. Fëtojmë Bilerto Ternova vëndë të një për të marë në dërzim qëllësin nga presidenti E şimdi dhe son olarak ikinci ailemiz Sayın Napolyon Bala. Buyurunuz lütfen. Ve ftojm familjen e fundit i cilit do të marrë çelsin e apartamentit në dorëzim. Në këto momente, kujtoj dy vite më parë, kur në latë që janë të endeshim të ndroditur, të të shtuar, pa shpres, pa andra. Uëzën, andërë, jashadonisë që në të shekve dyrës, depremin oldu dönemde burada bir felaket söz konusuydu ama şu anda yüzümüz gülüyor. Nuk kishim shpes, po i dejtojashim zotit, i dejtojashim qelit. Gerçekten umut da kalmamıştı. Bir tek gökyüzümüz vardı, oraya bakıyorduk. Dhe pikrisht në këto momente, krye ministrë një një ndërruar zotit Edi Rama, Tabi burda sizin uzurlarınızda sayın Pash pa kanë edhira ma edhe të shikvet me kështyru. Në dha forës, sepse edhira ma mikun... Sepse të zjarit lërile bize güç vermişti. Presidentin në Turki, zotin Tayyip... Ve hep kendi dostu Recep Tayyip Erdoğan bahsediyordu. Size sahip çıkacak diye. Zotin President... Sayın Cumhurbaşkanı... Shqiptari di të ablerësoj të mirë. Arnaut, Bu değerli katkıları değerlendirmeyi çok iyi bilir. Ve gizmon poplu şiptar nuk yaron kutu. O yüzden hiçbir zaman Arnavut halkı unutmayacaktır bunu. Nuk, nuk aron një kosisht as meqsin, as dashurin e poplu turk. Arnavut halkı ne dostu, ne muhabbeti unutur, unutacaktır. Çünkü gerçekten bizim iki halkımızın ortak tarihi noktaları vardır. Çok teşekkür ediyorum. Evet, çok teşekkür ederiz. Gün anısına bir fotoğraf almak üzere ailelerimizi ön tarafa davet ediyoruz. Buyurun lütfen. İftar meclisi kameralarımız Arnavutluk'ta. Arnavutluğun Laç şehrinde sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Arnavutluk Başbakanı Rama 2019'daki depremin ardından TOKİ tarafından yapımı tamamlanan 522 konutun teslim törenine katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada bir konuşma yaptı. O konuşmayı canlı yayınla getirdik ekranlarınıza ve program dahilinde anahtar teslimi yapılıyor konutların hak sahiplerine. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Arnavutluk Başbakanı Edi Raman'ın da katıldığı yer aldığı törenle sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2022'nin ilk dış ziyaretini ilk dış seyahatini Arnavutluğa yapıyor. Tiran'da Başbakan Edi Rama tarafından törenle karşılanmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Daha sonra iki lider birlikte